Gjendemi në fushën e lëkurave, njohur si një nga ambientet ku Akademia e Vllaznisë zhvillon Stërvitje. Në këtë moment po stërviten pikërisht ekipi kampion Vllaznia U-19, ku në fakt ora shënon 17 dhe duhet theksuar fakti se temperaturat janë rreth 40 gradë Celsius. Në një kohë kur në këtë orar këshillohet të mos dilet jashtë, madje as të mos futesh në det. Çuditërisht, ekipi Vllaznia U-19 bën stërvitje në temperaturë 40 gradë. Është krejtësisht e dallueshme mundimi, apo më saktë stërmundimi i këtyre të rinjve. Në këto kushte, stërvitje ku temperaturat po kapin ekstremin e tyre. Trajneri 19 vjeçarëve Luan Zmijani e justifikon këtë situatë duke thënë se është vërtet e vështirë të stërvitesh në këtë temperatura. Si është të bësh stërvitje në këtë të nxehtë? Është ora 5 e mesditës, normalisht temperaturat janë akoma të larta. A është ndonjë pak e vështirë kjo apo ka edhe një arsye pse është zgjedhur pikërisht ky orar? Ja, arsyeja e vetme është se na dy shkoda që punojmë njëkohësisht, ne në ora 5 tu kanë më të mëj sepse janë edhe 17 e kena marrë përsipër në sakrificën më të madhe. Ata janë djemt edhe më të vegjël, edhe i lejojmë që të bëjnë ato pak më fresk. Por këto djemë janë mësuar me përballu ngarkesa edhe më të mëdha sepse kampionati jonë fillon në fillim të shtatorit dhe temperaturat e nalta janë përsëri prezente, por kampionati është në ora 12. Gradualisht edhe ne do të mundona për me qu tek orari i fillimit të neshjeve, sepse aty na intereson gjendja e lojtarëve, japin maksimumin në atë orar kur edhe kanë sfidat e tyre që i kanë në kampionatin, por ky mund të jetë edhe ndryshim për sa i përket Champions League, sepse ka orar tjetër Champions League, ku edhe na mund të ndryshojmë mos një ciklin javor me oraret. Por vështirësia është prezente, ju e shihni çfarë nxehtit është, çfarë temperatura është nalta, por mundohen me lënë maksimumin edhe ne duhet bëjmë punën, s'kena rrugë tjetër. Pavarësisht këtij justifikimi, duket krejtësisht e palogjikshme që të stërvitesh në temperaturat në 40 gradë, pasi me shumë gjasa për çmëri do të kenë efektin bumerang. Do të ishte me vend që klubi i futbollit Vllaznia të ndërhyjë në një situatë të tillë dhe të tregohet pak më e mëshirshme me futbollistët 19 vjeçar, ku përveç ngarkesës fizike në stërvitje, duhet të përballojnë edhe të nxehtin përvolues. Star Plus i bën apel institucioneve përgjegjëse që të ndërhyjnë pasi këto temperatura mund të provokojnë probleme të larta shëndetësore tek futbollistët. Urojmë që të mos ndodh asgjë e keqe sa i përket problematikave shëndetësore, por nëse ndodh, do të jetë tepër vonë. E gjitha kjo do të ngjajë një kronike të paralajmëruar.